Razi, mirë mbroma, mirë se ka ardhur. Mirë se ka. Doja t'ju pyesja, çështja e Liridona Ademi dhe Nejmu Selit është një prej temave e cila ka parë më shumë vëmendje në Shqipëri. Ju keni qenë ndër të parët që keni publikuar dosjen e plot në portalin tuaj dhe njëkohësisht edhe keni komentuar atë. Ka informacione ekstra për te atyre që janë publikuar? Informacione të reja, ato që janë deri tash është vetë përmbajtja e deklaratave të cilat kanë dalë në opinion, janë botu, pra janë publiku deri tash. Dhe ato që kanë dalë janë tmerruese. Edhe ato që kanë dalë janë tmerruese. Atëherë të bëj një shpjegim vogël, mund ta bëjmë intervistën kë, në fakt, të lutem më jep materialin numër 1, çfarë ndodh me historinë e Naim Murselit dhe Liridona Ademit, janë të involvuar 3 persona, është vetë Naim Murseli lindur në Çermian, në 16 nëntor të vitit 1990, pra në moshën 34 vjeçare, jetonte midis Kosovës dhe Suedis me arsim të mesëm, punonte si IT. Personazhi i dytë i përfshir, ecë me personazhin tjetër të lutem, ecë me skedën numër 2, është kushëri i tij, Kushtrim Kokalla, i lindur në Gjakov në 15 prill të vitit 1996, pjesëtar i forcave të sigurisë Kosovës me gradën tetar. Personazhi tret i përfshirë, të lutem nxjerr pak personazhin e tret. Personazhi tret i përfshirë është Granit Plava, vrasi i lindur në Cërmian, punonte kryesisht në ndërtim, i martuar dhe babai 3 fëmijëve. Pra janë 3 personazhe të përfshirë, ecë më tutje me skedën tjetër, të lutem. Janë pra këta 3 personazhe të përfshirë në një krim i cili vijon të mbetet sot një prej mistereve më të mëdha të Kosovës, duke sigur e vërteta e saj është shumë e vështirë që të zbulohet, po kur janë përfshirë dhe emra të ndryshëm. Më nxirr pak dhe skemën, të lutem. Pra historia nis me humbjen e jetës Liridona Ademajt, një vajzë e re e cila ishte bashortja e Naim Murselit dhe nëna e dy fëmijëve të ti, i cili, si që pas skemës, ishte i përfshirë duke përdorur Granit Plavën, i dyshuar si vrasës, dhe i njohur i Kushtrim Kokallës, dhe kushirin e ti Kushtrim Kokalla, me të tre bashk kanë rakorduar vrasjen e Liridona Ademajt. Thash, ka pasur një numër spekulimesh të jashtëzakonshme në shtypin shqiptar, por edhe në shtypin e Kosovës, por sidomos shtypi shqiptar ishte shumë kaotik. Ju befasojmë duket reagimin Shqipëri, ë? Unë jam i tmerrum në fakt. I tmerrum me Shqipërinë. Çka ka ndodhur në Shqipëri? Se mënyra si është trajtu, teoritë konspirative që kanë dalë, për një ngjarje tipik kriminale, të një mendje kriminale që vret gruan e ti, por në përmjet të tjerve. Nuk lidhet me politikë fare, nuk lidhet me çështje spionajit që është thënë këto fare, nuk lidhet me... Mirë, por në Shqipëri, po s'futën pak politikë, pak spionaj, pak konspiracion, nuk quhet asnjë teori. Kështu që çdo gjëje, edhe kur shkon të blesh bukën duhet i gjesh një teori konspirative, edhe kur shkon në kafe... Unë kam pas qasë prej fillimi në... Dhe shtypi shqiptar të shdukur skandaloz, e? Të mërshme. I të mërshme? I të mërshme. Unë kam pas qasë prej fillimit në dosjen e timore, në material. Por për shkak të jetimeve, ne në Kosovë, gazetartë me përvojë dhe profesionist, nuk raportojnë për arsye se mund të ndikojnë në jetime, mund të prishet jetimet. Me interesi publikut gjithmonë është për me ditë se çka ka ndodhë, por duhet kujdesemi që mos devijohet hetimi, mos të prishet hetimi, që në fund të zbardhet krejt e vërteta. Edhe në qofë se ju i keni informacionet nuk i publikoni, po a është korekte? Jo, është korekte për dy arsye. Po. E rëndësisht me është kë krim me u zbardhë, dhe këta njerës me marë dënimin meritorë. Ne ofrojmë informacion atë sa nuk e prish këtë lej hetimi që ndodhe dhe në... Pra që do thotë, dhe sot ju dini më shumë gjëra se sa do më thoni në ekran? Jo, nuk di më shumë gjëra, por ka procedura tjera që janë të duke u zhvillu, në mënyrë që të zbardhet krejtësisht e vërteta, sepse duen materiale ekstra të punës për të nxjerrë. Ndërko, Kajtazi, kam përshtypjen që ky është një prej atyre krimeve që asnjëherë nuk zbardhen. Mbeten mister, sepse edhe çfarë do mund të tregoj vetë Naim Murseli, që është strumbullari tashmë i gjithë kësaj dhe prandaj e kemi vendosur në qendër, është, shiko, mund të përdorësh këtë. Jo, se në rregull jam. Ose përdore gjithsesi, përdo. Edhe sikur të flasin Naim Murseli, ne jemi të sigurt nëse ai do thotë vërtetën. Deri tash çka është e rëndësishme është se motiv nuk ka. Motiv nuk ka. Nuk ka motiv. Sipas jush apo nuk mund të jap interpretime se cili ka qenë motivi, por problemet
për cilat ka folur. A mund të nisun me pyetje pak nga pak dhe ju të më shpjegoni. Çfarë personazhi ishte Naim Murseli? Naim Murseli, ajo sa e kompone në letra dhe në ju e njinit përpara? Nuk e kam njohur, s'e kam takuar asnjëherë. Por un kam marrë në përfundim se ky ka qenë një mashtrues tipik. Mashtrues tipik. Tipik. I njeri se është imponuar zakonisht shumë në... Ishte i njeri fuqishëm? Në... Çfarë fuqishme kjo? Po, ishte këshilltar i Zotit Pacolli, për shumë. Këshilltar, tash, këta politikant, në shumicën e rase, marrin edhe njerës këtë që aty sa për t'i pas, me thonë që ja bën dikujt një pavarës. A kishte lidhje tjera me Pacollin, apo vedhëm këta? Jo, për këto duhet flas Zoti Pacolli, po. Nga dosja hetimore nuk lidhet kur gjë me ta. Por për lidhet e ti që i kam pas, apo mund t'i ken pas, ata e din më smiri Zoti Pacolli. Ajo që e kom kuptu në, po. Është një personaj që është imponu jarë zakone shumë. Që e ka shitur vetën, themi ne, për si një asaj që ishte realisht. Te për të rëndësishme, po. Dhe njerës tjerës që flasin për të thonë, kjo është prezentu, si kur kjo është ai milionere jo e Bezet Pacolli. Do të thonë, në këtë mënyrë e ka shitë. Pra, në përgjithësi, tek njerëzit ishte i personaj që tregoje, i fuqishëm, i pasur, por realisht si ishte? Mediokër, në mendje kriminale. Financiarisht mirë? Nga dëshmit, deri tash, çka kemi nxjerr, ky kishte borxhe, goxha shumë. Kishte borxhe? Kishte borxhe, kishte një kredi, që kishte marë kushtrim kokalla në emën të ti, po? 30.000 euro, që këj pastaj paguan të gjdo muaj ka 350 euro në muaj. Kishte një hua që kishte marrë një bagjanak i ti në Zvicër, po? Si që deklaron motra e Liridones, dhe kishte edhe detyrime tjera për cilat flet babaj i ti. Pra nuk ishte njeri i pasur? Jo. Ka qenë i mbytur në kredi? Biznesin në Zvicër për cilin flitet, këj kishte shitë 20.000 euro. Dhe për ato para nuk din të kërkush ku kanë shku, si që deklaron i ati ti. Pra nuk ishte njëri i pasur, po ishte njëri që tregon të influencë dhe në publik. Po e kishte realisht influencën, apo ishte vetëm shqitje influencës? Jo. Nuk e kishte? Po si personaj, ishte i sjellë shumë i kulturuar? Unë thash nuk e njo personalisht, nuk e kam taku asë njëherë. Të tjere që njojnë, thonë që është siel mirë, kështu, si edukum, si siel shumë, si... Por raporti ti me bashkëshorten, me Liridona Demajnë? Ta shka është... Sa vjetë kishin të martuar? 11. 11 vjetë? 11 vjetë. Dhe 2 fëmi? Dhe 2 fëmi. Kur janë martuar, a ishte në Suedi, apo jo? Kjo është ngjarja për cilën unë kam raportu dhe që jam një shumë keqë. Pse? Për 2 arsye. E para për një plan, një vjeqar. Po, një vit kështë kështë planifikuar? Të këtyre 2 personave, dhe ndërko, fatkesja jeton të me te. Një vit kështë plan? Një vit. Pra, dhe kur po thëmë... Pra që për një vit i a i donë të vriste bashkëshorten, me cilin jeton të bënd të postime, dashuria jetës time? Absolutisht, një vit. Dhe si e dëshmoj këtë një vit? Po. E thot vetë. Thot, unë kam pas... Thot në dosje. Po, kam pas probleme me Liridonën. Probleme bashkëshortore. Po. Kam tentu me vra vetën, përshka këtë këtyne problemeve. Po, qëfar loj probleme? E, kjo thot se ka qenë një lidhje me një grua të një familjari ti. Naim Murseli ka qenë një lidhje me grua në një familjari ti. Të ti. Familjar të afert? Shumë të afert. Dhe... Ka qenë një lidhur me grua në një familjari ti të afert? Të afert. Po? Dhe thëtë se jam zbulu nga Liridona. Pra bashkëshortja ka marrë vesh që kështë ishe lidhje me gruan e i kushërinit dhe të afrë. Dhe për këtë fletë edhe babaj ti. Por që si mas ty në këj problem është te i kalu. Êshtë mbyllë brenda familjes. Êshtë mbyllë brenda familjes, sepse ka dalë. Këta dy edhe qifti tjetër janë marrë vesh edhe e kanë mbyllë këtë. Kështu deklarojnë këta. Pra është mbyllë pa pasoja? Pa pasoja. Sa kom parë rrëth një vit më parë? Një vit më parë, diko. Ndërko, këj pretendon se shumë presion prej të ndjeres, dhe duke diskutu me nipin e ti, këj thot se kushtrim kokalla me propozoj zgjidhjen e problemit. Dhe cila ishte zgjidhja e problemit, këj thot se ta vrasune Liridonën. Ta gjej personin... Po i mund të divorcoj kur i bënd të probleme, pse duhet vrarë? Pse? Se prandaj është pikpydhja për shkakun.
Se në qofë se gruaja kishte probleme dhe saj, mund të divorconte. Sakt. Dhe për një vit këta dy e kanë diskutu... Shpano që i mandej që të duket... Për një vit këta dy e kanë diskutu këtë temë. Për një vit? Një vit. Por, kushtrimi e thëtë verzionin tjetër, thëtë, nuk i kanë propozu në tja vrasë gruan. A im ka kërku në tja vrasë gruan. Pra do thotë, Naim Urseli thotë ma propozoj kushëriri, kurse kushëriri thotë ma propozoj Naim Urseli. Dhe këtu nuk kemi, nuk e dim se si është e vërteta, se dhe të midi së tyre dy. E vërteta këtu në dyve, është se të dytë janë të përfshirë në një plan një vjeqar, të cilin e zbulon Granit Plava. Dhe këj i fundos të dy. Pse? Sepse, kushtrim Kokalla e qëtë në kontakt me Granit Plavën. Dhe të tret... Kushtrim Kokalla e, pra që ishte, e vendos të kontakt me Granit Plavën. Në i Murseli nuk ishte lidhje në fillim me... Ta dy thonë që nuk janë njohë njëri me tjetërin. Po. Janë njohë vetëm dy javë para krimit. Po. Ndërsa, këta janë të njëtit. Tari, nga që sa pashun që është publikuar në shtybin shqiptarë dhe që në dyshka ardhur në shtybin Kosovës, një moment thuet që Naim Urseli ka thënë o Kokallës, o Plavës, që ti e di që unë kam legë dhe unë të nëzjerë dhe po të këtë komplikime. Shtu e thëtë? I thotë kushtrim Kokallës. Jo, Naim i thotë Granit Plavës. Pra edhe po u zbulove dhe po u arrestove, unë do të nëzjerë jashtë. Se kam njerëz. Pra ti mos trego gjë për mua. Nga ana tjetër, a i thotë diku që ka pasur një problem me bashkëshorten për një lidhje paralel bashkëshortes që... Kjo është pjesa ma e gërditshme në kuptimin që përpiset viktimin e vetë me një los tash. Pra në basi e ka vrarë... Basi e ka vrarë tash fletë se si e ka pa me sytë vetë me një suedez. Da me dhënë, kjo është pjesa... A i ploni ti, i mendjes ti kriminalet që me që u deri në fund skenarin e ti, të kryrës e këti krimi. Pra, e një los viktimen, sepse ajo nuk mund të demantoj me këto. Thjesht i ve një njëllë të ndjeres... Të cilën se verifikon do, se verifikon do. Tjala e ti dhe shërben. Sak. Ndërkohë... Sa dy pra, i kërkojnë këti që shkaktoj aksident. Duke dhe në tipin e veturës, targën, vendin se ku leviz. Ky refuzon. Po. Me kry me aksident, pastaj kalojnë të plani B me armë. Dhe miren vesh për ditën e krimit. Qka është më të merruse në gjithë këtë histori, është se Naim Urseli dhe Granit Plava shkojnë e blenë revolën bashkë. Shkojnë e blenë bashkë? Sakt. Ti prishet vetura dhe nalën të një gomister, gjatë bisedës flasin për armë, i kërkojnë a ka armë me shqitë, dhe i ju ofronë një armë. Pra një servë në një gomist vulkanizer, si e thoni ju. Vulkanizer. Ata shkojnë për të ngjitë gomë në makinës dhe gjejnë pistolet. Sakt. Sa i blenë pistoletën? 250 euro. 250 euro, po? Një revolve 6 mm, tipit Zasava, dhe 30 vishek, që kushtoj 20 euro. Po. Dhe të dy, këta e testojnë armën. Ku e testojnë? E testojnë në oborin e këti. E provojnë, a është funksionale, po në regullë është, japin paret e me revolën. Ndërko, si pas registrimeve, pra si pas dëshmive, thuaj që Naim Urseli i kishte thënë që do da bënde vrasjen më mbrapa, kura i vetë ishte në Shqipëri Granit Plava, dhe atë dit e ka marrë në mjes dhe i ka thënë duhet bërë sot. Se duhet bërë? Ky ka, si me thonë, ka provu me qenë në Shqipëri, për me qenë largë vendit, për me pështun nga kjo situatë, por a i ka refuzu këtë, ndërko, janë marrë vesh, pra, janë me telefon, janë marrë vesh për orën dhe vendin e sakt. Dhe atë natë, të dy kanë qenë në një restoran. Po, pse vrasit duhet shkonë të në restoran, të bindën së një kamera? Sepse nuk e dinte vendin sakt ku do duhet kryej krimi. Po. Dhe për këtë arsye, në çdo detaj e kanë djegë deri në momentin e krimit. E kanë djegë? Sakt. Kanë kyj pagun darkën vrasësit, i jep 20 euro për darkën, dalin prej aty, e thret dhe i thët, dilf në vendin e caktur. Me telefon? Me telefon. Po kjo mund zbuloj shumë kolaj. Po është zbuluat natë. Po pra të regon që është një krimi bërsh pa as një loj sofistikimi. Dhe del ky... Pra e ka thënë telefon dilf të vrasësh? Po po. Dhe kjo pastaj, del, ju del për para, po, e ndalë veturën, tërhiset prej karikës të vetë, në pranit e ti, kjo hin, i fut një plumë
Në pranit të këti, kjo thot që mora fëmijet dhe u lërgova. Jo. Jo, ka qenë aty i pranisht? Aty ka qenë, sepse... Edhe fëmijet kanë qenë aty? Fëmijive ndërkohë ju ka hapë derën edhe vraponi i këni. Tash nuk e di sa metra kanë mund... Shfar moshe kanë qenë fëmijet? Fëmijet janë 6 dhe 4 vjeç. 6 dhe 4 vjeç dhe ju ka thëmë vraponi? Po. 6 dhe 4 vjeç. Ja ka hapur i ati, Naimi, derën dhe ka thëmë vraponi. Sak. Pra ata nuk e kam parë momentin që nëna e tyre është qëlluar. Nga dëshmia e... Granit Plavës? Nuk e kam parë dhe nga fëmijet thonë që nuk e kanë... Po, ata e kanë ditë që një grabit që ka dalë me... Po, marë. Po, pjesa matë me rruzë, që ka mu ka dokë mu edhe që jam përpjek me tërheqë edhe me lidhë këto fijet e këti krimi, është që Endjera e ka pasë gjithë këtë skenë, e ka pasë si bashkëshorti vetë, po e tratën, po e aliranë. Liridona Ademaj e ka parë që bashkëshorti ka qënë bashkëpunëtor në vrasë. Sakt. I liranë. Se u tha që a i doli i ku dhe në të kanë gjurëpjit. Jo, se, ka qenë aty. Dhe kjo futet në vendin e ti dhe e vretë. Në thonë kjo ka qenë pjesa ma... Ka qenë e ullur bashkëshortja? Në karriken e pasajerit. Për para? Për para. Dhe kjo ka ikur nga timoni? Ka dojnë nga vetura. Ka lën vrasin? Vrasisin, e ka kry krimin. Dhe bashkëshortja e ka parë, në sy? Ka parë. E shpjegon, dhe me thënë, gjithë këtë situatë me ruse. Kështë të mërshme. Ka levizur aty në vënd për t'i hapur vëndin vrasit. Sakt. Dhe pastaj? Pastaj, kuj ka i këtë një dyqana atje, kuj ka i veturës, edhe është largu, e ka marrë një veturë me qira, në Gjakova dit, dhe personi që jabë veturën me qira, dëshman një gjithë të tjilë. Pra, dëshmi deri tash janë, ashtë e forta, për këtë krim, sa ma nuk ka asë një dilem. Si e zbuloj policia Plavën? Policia... Në momentin e parë... Po. Që e ka marrë këta, me intervistu, e ka pa që kjo po e thët një verzion të rajshem. Ju aty keni dëshmi të dosjes, bësoj? Po, këto janë transkriptet. Këto janë të gjitha transkriptet e... Janë transkriptet të... Të dosjes, nese nuk po i ledzojmë, se po i ledzojnë janë të të mërshme... Pa këto janë gjithë pjesa e dëshmive që ata kanë dhënë në policinë dhe në prokurinë. Po, flasim për versionin e parë. Versionin e parë, po. Versionin e parë është shumë interesant për shkak se ndërkohë shkon të modifikua, të mundet me ndryshu, po versionin e parë është... Si ra policia në gjurëm të... Si e zbuloj brënda ditës? Një, e ka pranu. Dhe me thonë që ka ndodhë që kënë gjarja dhe ka përmen e emra, ndërkohë si e kanë marë këtë personin tjetër, ky ka tregu krejt. Pse, Naim Urseli tha që e qëlloj filani? Jo, fletë që ka pas një komunikim me një person, që është Granit Plava, Kushtrim Kokala. Pse tregoj, Urseli? Nuk e di, na thoma atje nështë e ka zënë gjaku, nuk e di. E ka zënë gjaku? Po jo, a i duket që edhe në varrim është i qenë zirë të gazetarë? Jo, se, dhe gjëmë, natën që është kry krimi, këta dy persona kanë shku në hotel bashkë. Po. Dhe kanë qëndru në një dhomë. Po. Në dhomë të hotelit, ky ka qëndru deri ka ora 4-5 e mëngjesit, pas taj ka ikë, dhe këtu të regon Kushtrim Kokala, se si Naim Urseli thët, u kryo dhe kjo puneve, u shlirova. Po. E të regon se dhe diskutimin që ka pasë. Ndërko, ky, pas taj komunikon me Kushtrim Kokalen dhe e thret në një klab nate, se ky vazhdo në fest, shkon në një fest të... Mbazvrasis. Mbazvrasis. Dhe e thret edhe këtë personin tjetër që me ju bashku. Po në momentin që janë përmend si emra që kanë qenë në komunikim, të dy këta e kanë zbulu komplet gjarë. Po policia ka arrestoj të parin? Policia të parin ka arrestu këta. Po pse arrestoj? Po sepse ishte i përfshirë në vrasi. Po nga e dinte që ishte i përfshirë në vrasi? Kishte prova. Kishte prova? Kishte prova. Kishte siguru prova. Ndërko është diskutu shumë për telefonat. Po. Kam pa diskutimi, veçanërisht këtu në Shqipëri, se u gjetë kjo material, ose kjo material, ose kjo material. Naim Urseli, telefonin e vetë, dhe telefonin e bashkëshortes vetë, i ka zhduk të dytë. I ka zhduk? I ka zhduk. Nuk gjenden fare? Nuk gjenden. Ka dyshime që i ka hedhë në puset, në kanalizimit, dhe ata e në zhduk. Autoritetin ndërko kanë ba një kërkes në Amerikë, në Apple, p
për t'i nxjerr të dhonat nga telefoni, por se zor që ofrojnë ata për shkak se mbrojnë, po, si mbrojnë të dhënat personale dhe dhënat. Vetëm në raste terrorizmi ose diçka të veçanta mund të bashkunojnë se për ja krimet e Apple-it direkt, domethënë. Ja ka kërku Apple-it që të nxjerrë dhënat që celulari ka pasur brenda. Por se vështirë se gjithsesi dha ato nëse i kanë iCloud, se nëse si ka shumë vështirë të gjenë. Pra dy telefonat e tyre janë të zhdukur. Janë të zhdukur. Tash gjatë... Po, a i priti vizita, ngushëllime... I kryti të gjitha. I kryu të gjitha, pra si shkoj dhe ja pranoj policisë në pas. Se i pari u arestua Murseli. Policia dyshon të do më thënë të kaj. Policia ka dyshu në momentin e parë. Policia e ka dit në momentin e parë që kjo ka kryu krimin. E ka dit? E ka dit. Por nuk ka ndërmarë me prime... Me intuit? Jo me intuit. Tregimin e parë që e ka dhonë. A i është reguar i pabesushëm në rëfimin e parë? Absolutisht. Se... Doli hajni, rëfimi e traftoj. Sak, doli hajni, unë fmit i tërhesha atje, vetë shpetova, ma vron grunë. Ndërko, nuk është grabit asgjë në makinë. Dhe me thonë, në momentin e pare kanë ditë që kjo është vrasësi, pa që një punë, o gjaj mire policisë. Plus një gjë që diqme, si të pakten nga saj kuptoj unë, kjo ka qenë në timon, apo jo, shofer? Kjo ka qenë shofer. Kjo ka dal nga timoni dhe vrasi e ka vrar nga kjo drejtim bërshkote. Nga shoferi. Nga shoferi. Po ta qëllon dhe nga ana tjetër mund kuptoj që doli nga gjami saj, po si mund të avriste duke anashkaluar këtë? Në tjera ka një plumë këtu. Po. Dhe me thonë, vetëm një plumë e ka në pjesën prapa kokës, anën e majtë, të cilin kjo shpjegon se është ullë në vetur në karikën e shoferit edhe me një plumës. E ka gjujtur në të njëtën lartësi të dorës. E ka prek. E ka prekur. E ka prek. Ndërko, policia e ka vënë në përgjim në i Murselin? Jo, nuk... Jo, bas vrasis. Nuk ka pas telefon, sepse kjo me njëherë, dhe me thonë, e ka zhduk telefonin, deri sa i ka ronë gjurën policia se qëfar numri tjetër të telefonit ka, por ka qenë e vëzhgim... Absolutisht, në vëzhgim 24 orë dhe i kanë verifiku pas taj komunikimet, kontaktet, gjitha këto. Pra, a i brënda vrasjes ka shkuar takuar vrasjen dhe kushirin e ti pa umbushur 24 orë? Po, këta kanë qenë, dhe me thonë, non-stop bashkë, me këta nuk kanë komuniku ma. Prej momentit kryeris e krimit, këta dy nuk kanë pas ma asë një lej komunikimi. Për sa para i kishe premtuar Granit Plavës? Këti në fillim i ka dhenë 400 euro. 400 euro. 400 euro dhe i ka premtu 30.000 euro. Masi se të kryet krimi. Pra, i ka bërë një vrasje për 400 euro? 400 euro i ka marë. Se 400 euro thot mi hedhë në preher edhe thot i pranova. Arsituot kushtet e fshira ekonomike, gjendja shëndetësore, e pranova. Më premtoj që edhe nëse zbulona, kjo është ta që fuqishëm sa më zjerë prej. Si a raportet, si kanë qenë raportet me sti dhe Liridonës së fundmi, ka, qëfar komentesh kanë Kosovë, nga njerëzit që kanë njohur? Nuk e di, unë flasë nga jo që deklarove. Nga rjeti ti social duket që gjdo gjë është korekte. Ky fletë për probleme një vjeqare, dy vjeqare, probleme që nuk, asë një mënyrë nuk do duhet në të krimi për probleme. Si mund të vrasë njeri ju për probleme ndanë, grua? Por kjo fletë për probleme, sa që viktimizohet duke thënë që ka tentu t'ja marrë vete jetën, por vendos me vra atë, pra nuk e vret vetën, kjo frika cak. Pra, a i ka vra bashkëshorten në këtë ras, po ka një, mos ka pas në i shtys tjetër, mos ka pas në një gjë tjetër, sepse duket e pa... E pa shumull, se gruaja të ka gjetur që ti ke një raport tjetër, aqë më debur në familje, ti mundash me bashkëshorte dhe ndjek jetën tënde. Një mendje shnosh nuk thët që mund të kryshtë një krim i shtyrën nga kurfar rëthanash, apo kurfar motivesh. Kurfar motivesh. Kjo e din, deri tash nuk e ka zbulu, por trunit ti e din se qka. Êshtë diskutur shumë që mund të këtë shtyrë dikush të kryjë këtë krim, Por prap nuk ka situat, nuk ka logik. Po përse të ashtynte? Me thonë që kjo ka ditë diska për to, jo, sepse kjo një kërkushit. U tha që ka ditur për qështje levizje, u tha që aji është marrë me bizneset të mëdha, me zhvillime politike, nuk rezulton asë një nga këto? Nuk ka bizneset të mëdha, ka një biznes të vogël në Suedi të cilin e ka shqit, për 20.000 euro, dhe ka një pag që e ka marrë 1.000 euro. 1.000 euro pag në muaj dhe një biznes 20.000 euro që e shiti. Që ka që është kjo ndikimi fuqia ti? Do me thonë po flasim ka ona financiare, kështo.
ka pjesa tjetër politike. Do të thënë rrezikon që arsyeja e vërtetë që di vetëm ai mos kuptohet asnjëherë. Ka rrezik që motive mos më zbulu. Mos u zbulu kur? Ka mundsi. Nëse ky vendos me qëndrui heshtun në këtë pikë. Ores, ose të thot një version që s'është i besueshëm, sepse ai ka ndrur disa herë versionet apo jo? Jo, se ky deri tash po thot un nuk kam besu që e vret ai. Kemi diskutu, po s'ma ka marrë menja që e vret. Po pse diskuton, dhe pse i dha 30.000 euro tjetrit kur ai s'do ta vriste? Un po flas ky çysh e arsyton veten. I ka ndruar dëshmit nga e para tek e fundit? Jo, është prej fillimit qëndron te ky versioni që propozimin për vrasje ja ka dhe nipi ti, për ka cish daja, se ja nipi daj i kështu. Po? Dhe që ky personi tjetër i ka propozu edhe ky, do me thonë, në gjithë këtë histori, që është i gatshëm me krykrimin, por se unë se ka besu dhe. Pra, këtu është krejtësisht një diktim me pa fajshme, pa asë një shkak që i kanë marrë jetën. Pa fajshme. Po flasim, duke i lënë dhe 2 fëmijë tim që ishin në makinë. Po flasim, për një grua, një viktim, e cila për një vit ka jetu me bashortin e saj, ndërko kë për një vit ka planifiku vrasin e saj. Pra, një vit, ajo ka jetu me një person që këtë gjdo dit në kokën e ti ka planifiku vrasin e saj. Dhe kjo është e të mërshme, se si mund... Se ishin këthyre nga Suedia, qifti? Ky ka dasht me si mas shpjegimin që i jep babaj i ti, me u këthy në Kosovë, me qenë aktiv, hap një farë faqen internet për kërkime, tip Google, kështu për dhëna, me qenë ofër politikës, me qenë ofër ndikimit, kjo është arsyeja që, kjo ka refuzun në vazhdim një kohë të gjatë, këthimin nga Suedia, por në fund është bind, që me ardhë, mi u bashkanëzit, bashorti saje, me... Pra atë natë që a i ka thënë shkojmë për darkë në restorant, e ka vendosur të aqojë drejt vdekjes. I ka paguar dhe darkën vrasit. 20 euro. Më thej që ishe shokuar cilat ishin abuzime dhe shtypit shqiptar? Kajtazi? Kanë qenë të shumëta interpretimet që janë dhenë si një krim e motive politike, se bashorti ati mund këtë ditë diçka shumë të rëndësishme ti, nëj sekret, nëj spionaj, të nuk qëndrojnë absolutisht. Pjesa tjetër, konspiracioni që kënë njeri ka devime seksuale, pastaj, që është në lidhje me burra tjere, me këto, asë këto nuk qëndrojnë asë njëna prej. Në kuaj kishë një lidhje intime, the, me bashkëshorten e një kushërit të tafërt. Sa tafërt? Shumë tafërt? Shumë tafërt. Kjo pjesë... Po ishë brënda familjes, brënda shpis? Jo, brënda shpis, në krushësi, por tafërt... Por me që kjo pjesë... Por një kod gjatë e kështë pas të mardënje? Nuk e di, nuk fletë sa ko, por që ka qenë me të, ky pretendantës, për themur, këto janë deri... Të vetëme të informacione që kemi. Deri tash janë këto, nuk ka lidhe kjo njeri me asme ndikim politike, asme qështi biznesore, asme... Asme para shumë? Jo, nuk ka para shumë. Policia i ka gjetë, kure ka arrestu, një shumë, 1.700 euro, diçka, që i ka dhe një mik i ti për varrim. Ato para o ka pas. 1.700 euro që i ka dhe një mik për varrim? 2.000 i ka dhe për varrim, ndërko 1.700 ato ja kanë gjithë, ka që ka pas. Kajtazi, shumë falemderit. Falemderit ju me. Bebi Kajtazi ka ardhur falemderit për të sqaruar me një qëndrim të plot qfar një e deri dhani nga shtypi i Kosovës.